Jemi live dhe në këtë mbrëmje do të përmendim lajmin më të rëndësishëm të javën, ngjarjen më të rëndësishme të javës, që ishte 128 vjetori i Dhomës Tregtisë dhe Industrisë dhe ndarja si çdo vit e çmimeve Awards nga Dhoma e Tregtisë dhe Industrisë këtë të mërkurë që u mbajt live nga Teatri i Operës dhe Baletit. Unë shkurtimisht do të përmend disa grupe fituesish dhe Erioni bashkë me mua Thanë që shkëlqyem në atë mbrëmje dhe festivali duhet na marri në konsideratë si moderator të ardhshëm. Nuk e marrim ne në konsideratë festivalin. U vlerësuan të pathyeshmit. Best Employer of Choice ishte për Vodafone Albania, banka e vitit u shpall BKT-ja, investimi strategjik gjerman për produktet nga Gjermania më të mira ishte Rossmann and Lala, lider në vendosjen e standardeve diagnostikuese në fushën e mjekësisë gjithmonë laboratori The Best Intermedica, AI Innovation ishte teleperformanca e shquar dhe kjo në fushën e burimeve njerëzore dhe jo vetëm. Rezidenca luksoze e vitit ishte projekti Philip Lane, i cili po ndërtohet në afërsi të kodrave të liqenit, diku ke Garda. Mbretërit e industrisë u shpall FMT Group si fuqia e vitit, Premium Sky Awards, Vaz Group, lideri i lartësive, Bineti Ashensori, Inovacioni në automjete elektrike shkoi për Flux Fusion, kompania shqiptare e food retailit ishte për Viva Fresh Group, i cili tani më ka blerë dhe Sparin, rrjetin e marketeve Spar. Çmimi i konsumatorit ishte për Pelini Coffee Albania, ndërsa grupi i fisnikëve, kush ishte grupi i fisnikëve, ë? Ishte Delta Corporation. Antea Cement, Gjithashtu u vlerësua me një çmim nderi, Krenaria e Tomorit për fushën e agroturizmit dhe kampion në rritje dhe inovacion ishte për Concentric Albania. Legjendat e vitit, dhe unë e mbyll këtu grupin tim, ishte çmimi lider në fushën e distribucionit Eurolabi, një nga kompanitë dhe brendet që ka një gati 10 përfaqësi në gjithë shtetet e botës, një nga distribucionet më të forta në Shqipëri. Inovacioni fotovoltaik ishte për Apkons, Albania Elite Power Mineral ishte për Beralb SHA, një tjetër çmim, dhe brendi i vitit u shpall kompania këtu, The Best, Lajthiza. Fabrika model në 30 vite cilësi u shpall Miell Tirana. Të pakapshmit ishin brendi gjerman i ekselencës Vata Group, Employer Without Limits We Are Fiber, korrektësi dhe tarifa të pakonkurrueshme për Blue Taxi, dizajni gjerman nga optika gjermano-shqiptare dhe unikët Kush ishin unikët, Ornela Gume, Ornela Guma Clinic, po, po me shpikjet e saj, Skincare Innovation Awards, Skin Laboratories, shije artizanale Limo Lemonade, po, dhe kampionët e mishit të freskët Mustic House. Po. Mirë, kthehemi ke të ftuarit tanë tek vëndshja jonë. Faleminderit si gjithmonë regjia, ne gëzojmë kur biznesi ka arritje, sepse është i vetmi motor që po mban ekonominë shqiptare, se të jetë për politikën, tha. Ajo, Miq, mirë se erdhët në studio. Do flasim për katunarët dhe qytetarët sot, ë? Dhe ça dhe ça paneli Tani ta ngre dorën kush është katunar, kush është qytetar. Po. Kne janë katunarët, ne qytetarët. Qytetarët si ça jemi. Kë do mbrojmë sot? Po. Kjo është interesante. Atëre, Okej, kë do mbrojmë sot? Tea Dupi e famshme, mike e dashur e emisionit tonë. Unë po bëhem me katunarët atëherë, nuk e di pse më pëlqen. Janë janë njerëzit më të sinqertë. Hajde dil këne, jo, më jam me katunarët, unë dil andej. Po, po mirë shumë mirë, atë se unë. Ka ne lutem, hajde. Unë beratas jam. Jam unë, po. Një pjesë time si mistrec Berati deri diku. Po. Po, atëherë Tea e mrekullueshme. Dole ti, s'dole nga Vlora? Po mami nga Berati, domethënë qyteti. Domethënë nga fisi mamit, e kuptova. Qyteti, po, nga fshati mamit. Okej. Ë Tea e mrekullueshme Dupi, siç Ta marr dhe këtë ujin se ke filluar ma pi natën. Natasha e mrekullueshme Poroçani. Që sa për dijeni është shuteriq, domethënë. Ehe. Dhe përballë, poetja e mrekullueshme, Mary Morrison Mezini, e thashë vetë Morrison se nuk e ka Morrison, po e shtova vetë si poezia e famshme. Dhe ai, që sa herë thotë ndonjë gjë bëhet meme, Albano Zhapaj. Sidomos kur tregon histori që unë i kam inat shumë. Kjo ka inat historitë, unë vdes për historira. Mirë, ë ajo është shprehja e rëndomtë. Ere katunari i dreqit. Ja na mytën katunarët. Është Ça kanë me ne katundarët këta qytetarët tashti, hë njëherë? Ça kanë me ne? Ça keni me ne moj zonjë? Po jam rrugës e tha, rrugës e tha erdhëm. Kush e tha? Po. Ja tha. Albano. Albano. Ha. Hyri keq një makinë, na pengoi, na edhe tha ja katunari s'bëhet rob kurrë. I thash po ti ku e pe që është katunar ai, i thash. Se nuk ka shansa që e para, të jetë qytetar me atë makinë. Dhe e dyta, të bëj atë veprim që bën ai. Po mirë, po ç'lidhje ka, jo, jo nuk jam dakord fare. Ç'lidhje ka fjala? Po, ç'lidhje ka fjala me me periferinë? S'ka lidhje fare fjala me periferinë, se unë mendoj që ata katundarët, siç i quani ju qytetarët, demek ju qytetarët. Po, jo, s'është tek, domethënë, kur thuhet shprehje të tilla, që jo po po zbriti katunari në qytet, Po, është atdheu në rrezik, po. E ka thënë Qazim Mulleti këtë. Jo, s'e ka thënë Qazimi, po. Ai e ka thënë Erion, po vazhdo jo, programin tani. Neve edhe për edhe për këtë rastin në rrugë që erdhëm. Nuk është fjala se jetojmë në jetojnë në periferi dhe ne i Tea, të lutem, a ka mundësi, ai ka të drejtë ti mbron qytetarët tani. Po. Po, lëre atë të shprehet, po. Jo, unë unë i thashë vetëm ku e dallove që s'është. Jo, pyetja e Ornelës ishte pse e themi këtë katunari dreqit, Meri. Unë tashti jam kundra zotërisë, kështu do. Jo, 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 jeni pro, jo, jeni një anë. Po, jo, do thoshja që nuk e ka, nuk është shprehur mirë, se ti të kesh lindur në fshat, unë mendoj që në radhë parë do të jesh fisnik. Në radhë të parë Fisnik në fshat? Po, sigurisht në fshat. Si quhet qytetar nderi i fshatit? Dëgjo, gjithmonë qytetarët kanë marrë atë kanë marrë gjithmonë frenat në dorë, ne, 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 po mos harroni se rrënjët e thella janë në fshat, kushdo që ka lindur në qytet. Të jesh nga fshati, them unë, besoj se janë njerëzit më të fortë, se aty kanë gjetur një forcë, janë zvarritur për jetën më shumë se qytetarët, kurse qytetarët siç janë pak dembela nga nga jeta që kanë bërë, janë edhe dembela në mendje, mendoj unë. Tasha kjo s'durohet, dembela qytetarët, u u u se unë s'e pranoj kurrë. Shiko, nëse unë jam gjuhëtare, nuk jam sociologe dhe nuk mund t'jap dot shumë. E po se ne nuk do bëjmë libër tani. Jo, jo, nuk do bëjmë po, libër. Po. Unë do ta thyej pak dhe t'jap një shembull interesant. Po. Që ti ma kujtove duke më përmendur Bërësit. Finlej Bërësit ka dy përkthime, nga Agolli dhe nga Kadare. Agolli thotë kur e përkthen, po kush me shkop në xham troket, S'do mend që jam Finlej, që do thotë, kë pret ti? Shtëpia fle dhe s'ka s'ka lezet. Po ku flej, thotë Finlej, thotë Agolli, fshatari. Po. Kurse kur e përkthen Lasgushi, më falni se thashë Kadare. Kadare, po. Po kush kaq vonë në xham troket, jam unë, i thotë Finlej, me shumë elegancë, me shumë shumë qytetar. Qyteti ka elegancë me një fjalë. Shtëpia fle dhe s'ka lezet. Nuk flej, thotë Finlej. Pra, që këtu dallohet një lloj komunikimi i ndryshëm midis fshatit dhe qytetit, që varet Albano, unë s'do ta duroja kurrë këtë. Varet nga kontekstet ku, pra, unë nuk e di se sa i fortë bëhet qytetari, ai fshatari përballë qytetarit, por ama di që mjedise sociale ku qytetarët rriten, të qenurit afër medias, qendrave urbane që ofrojnë edhe një lloj zhvillimi kulturor, padyshim që reflekton në nivelin intelektual. Po ça hahet kjo, pihet, jetohet me këtë? Në mënyrën e komunikimit. Pse ke lind në fshat? Absolutisht asnjëri nuk e thotë pse ke lind në fshat, edhe dalin ato shprehjet popullore. Është te mentaliteti. Është te mentaliteti. Edhe kur i drejtohet një qytetari, që në rastin konkret dhe Albano, kur e tha që duhet të jetë patjetër fshatar, nuk e kishte në koncept. E ka tha me humor Albano. Parkoi në mes të rrugës. Është fshatar në mentalitet, në mentalitet, po, po. sepse dhe jam dakord. Nuk e bën një qytetar atë. Shiko. Se në rastin konkret mua më konvenoi, e kupton? Domethënë, nga në aspektin njerëzor nuk ka një dallim Patjetër, po patjetër. Jo, ka një çik dallim tani se qyteti ka semafor. Dhe ata prandaj kalojnë semaforët, se s'ka semafor në fshat, e kupton? Ne, nuk e di çfarë do me thënë. Shiko, me unë do të isha pak dakord edhe me zonjën, sepse qytetari rritet në një ambient më të madh. Ka më shumë dinamizëm shoqëria qytetare. Kurse fshati është jo dinamik, fshati rritet, domethënë njerëzit rriten dhe edukohen mbi traditën. Dhe fshatari nuk ndryshon, e quajnë kur kur ne ose kur ne që jemi nga fshati, na thonë që je fshatar, na thonë për faktin që nuk ndryshojmë kollaj. Dhe fshatari është E mban me vete fshatin. Po, ka traditën. E merr një kthesën me 10 kilometra në orë, po në qytet ka vrap. Vlerat, virtytet, veset, çfarëdo gjëje që të ketë i ka dhe nuk i fsheh. Po. Është më i sinqertë. Patjetër. Dhe komunikimin e ka më të drejtpërdrejtë, dhe zgjuarsinë, edhe fortësinë që tha Meri, edhe fortësinë, është fshatari është njeriu i fortë sepse rritet në natyrë. Ai i përshtatet natyrës, kurse qytetari është në qytet dhe kur thotë mirëmëngjes nuk ta thotë, ta thotë në zë ose e ha gjysmën e fjalës ose të përshëndet vetëm me kokë. Kurse kur të thotë fshatari si u gdhive, po e ka dëgjuar dhe ai i fundit i lagjes atje. Si u dive thotë. Ç'u dive çobani, tha, ç'u dive. Si si u dive ose si ke nje. Kështu që por në aspektin le të themi edhe të mençurisë, edhe mençuria jonë shqiptare nga fshati ka lindur. Po të shikosh gjitha historitë, të gjitha nuk nuk ka histori që tregohen edhe legjendat shqiptare dhe gojëdhënat e të gjitha dhe shqiptari i mençur që tregohet si si Agolli kush kush ka përdorë në letërsinë shqiptare figurat fshatare janë ato që Po po do fshatari kishin të del filozof. Po po do kishin mbetur do kishin mbetur vetëm në në qoftë se pa dyshim që shumë gjëra kanë lindur në fshat, unë e pranoj këtë, por do kishin mbetur në nivele vetëm narrative në qoftë se nuk do ishin transkriptuar nga qytetarët dhe nuk do ishin nuk po, do ishin Dhe shtypur Sokrati dhe do ishin zgjeruar. la Nuk e di la nga gjithë është ato vepra, por nuk Sokrati. shkroi gjë, e shkroi Platoni pastaj. Po Ky pikërisht fshatari pra, nuk pra shkruan, fshatari qendrat flet, Va urbane Sokrati janë fshatar pra thua ti. Pra dolëm në konkluzionin që qendrat fshatari urbane flet e thotë, qytetari mban Jo, jo, shënim. jo, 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 qendrat jo. urbane janë ato që e jo, absolutisht. Unë mendoj që qendrat urbane janë ato që jo vetëm e orientojnë gjithë zhvillimin intelektual të njeriut, por edhe e zgjerojnë atë, e përhapin, pra kanë gjithë qytetarët janë ato që që zotërojnë gjithë mjetet dhe instrumentat për Për t'i diturinë dhënë ta formë edhe për ta përhapur, ta zhvillu gjë. përhapin, por edhe ta kalojnë nga brezi në brez. Mos ndoshta Në qyt, qoftë mos se ndoshta qytetari ka egoizmin e të E në qenit fakt këtu, intelektual, a jo, jo, këtu e, shiko, në qoftë se se do unë bëjmë mund të të krahasim, sjell, mund të të sjell jo, në jo, një jo, fakt unë ju që them, t'ju them diçka, ë, që fshatarët janë shumë ambiciozë. Dhe shumë mirë që janë shumë ambiciozë. Unë do t'ju Në jap çfarë një kuptimi se ambicia, fshatari ambicioz është në natyrë që nuk ndryshon. Ambicia të sjell zhvillim. ambicioz, ambicioz për të arritur synimet e tyre. Do ju them një një po e quaj edhe legjendë urbane ndoshta është, po Në qytetin nga vij unë, ka qenë në tradicionalisht zakon që të bësh qokë, themi ne, dhe bëj qokë me të mira materiale, dërgoj diçka. Sapo filloi ky zhvillimi urban që fshatarët të zbrisnin, filloi të bëhet ndryshe qoka me lekë. Dërgohej lekë. U harrua më të bësh qokë me, ku di unë, një lule apo një Po kështu, njëri u kohë vendos shpërndaj dhe mall kjo me mall. tregon, po, jo nuk është një herë, nuk unë po flas për traditën, nuk po nuk po shkoj te shkëmbimi mall me mall. Dhe kjo bëri që të ndryshohet komplet mentaliteti dhe ka mbetur edhe sot. Por që nuk erdhi nga brenda, erdhi e transportuar nga shtresat fshatare që u vendosën në qytet. Në këtë Domethënë kuptim shtresat fshatare janë të korruptuara. Jo të korruptuara, kanë, jo, s'ka lidhje me korrupsionin, ka lidhje me mendësinë. Me mënyrën se si e perceptojnë. Për shembull, a mund të sqarojmë në ç'do të thotë të bësh qokë, të bësh nder? Si si e konceptojnë? Shiko, qoka dhe nderi janë dy gjëra të ndryshme. Të bësh qokë. Nderi është kur ndihmon. Qoka është Qytetarët kanë qenë çik më të tërhequr nga kjo pjesë. Pikërisht pra, këtë po them dhe unë. Po, nëse e bënin. Problemi qëndron që unë nuk e di për kë fshat po flisni juve, po unë për shembull po marr fshatin tim. Unë jam rritur në Dragot të Tepelenës dhe di që Shqipëria e Mesme. Fshati im edhe Krutja e Lushnjës, për shembull kemi qenë dy fshatra që kemi pasur ekipin e minatorit, volejbollit, edhe unë kam qenë një ish volejbolliste. Por, duke krahasuar, po, duke krahasuar me vajzat e qytetit, Gjirokastrës apo të Lezhës apo të Shtatmendorit, nuk mendoj se ato ishin më të zgjuara se ne vajzat e fshatit. Që kishim ngrënë bio, kishim pirë Të hash bio nuk do të thotë bëhesh më i zgjuar. Se ti ke ngrënë qumësht të skremuar zonjë, unë kam ngrënë qumësht lope. Jo, ndikon Lopën e në kam zhvillimin e lopë e trurit, ë? Po e kërkoni. Mendoj që Çdo gjë ndikon. bio juve po e kërkoni sot në qyteti. Kurse ne fshatarët jemi në gjenezë, e kemi marrë atë pjesë. E keni marrë dhe shisni ndërkohë, se ne e sillni, e Ndeshjet ku i shisni. luanit? Ndeshjet sigurisht nëpër qytete. A, a i pinë më, se vinë e shesin këtu në qytet, a i pinë më fshatarët? Qytetari, qytetari është më i manipuluar, është më jo formal, është është më formal, më fal. Është më formal, pra, ashtu, po. kurse fshatari është më i drejtpërdrejtë. Po, patjetër. Është është jo formal, atë që mendon ta thotë në sy. Qytetari duke qenë që vjen, shiko, kjo është, kjo ndodh Tani u bëre edhe ti me qytetarin se s'e kuptoj tani. Jo, jo, po mbron ai. Unë po them ku ku na godet ne qytetari. Po Se për ty unë e tani shikoj kush rritet më mirë, një njeri në fshat apo një njeri në Unë e qytet? shikoj gjë e parë kur njoh dikë që dhe si figurë e U shikoj përgjigj që pak është pyetjes, një njeri rritet më mirë në fshat apo në qytet? Në aspektin fizik Po. dhe shëndetësor rritet më mirë në fshat. Po. Në aspektin shoqëror e të menduarit. E të menduarit se shoqëria... Po në këto kohë që jemi që gjithmonë urojmë për shëndetin dhe pyesim për shëndetin dhe shumica e njerëzve vuajnë nga shëndeti, është më mirë të rrish në qytet apo në fshat? Shiko, po të kisha një shkollë të mirë, po të kisha një shkollë të mirë në fshat, në qendër shëndetësore të mirë. Ha pra këta qytetarët, ha pra hë që prapë s'e pranojnë. Nuk i heqin dot rrënjët nga fshati, kjo është. Po, unë personalisht, po të kisha një qendër shëndetësore të mirë të ajrit dhe një shkollë të mirë në fshat, do të ikja që nesër. Në fshat, ë? Po, dhe do do të Në cilin fshat? Të premtoj në Kuç të Vlorës. Në Kuç të Vlorës. Po, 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 po. Dhe të premtoj që do do të prisja çdo fundjavë. Ka resurse që fshati nuk i ofron dot. Dhe këto për shembull ka Çfarë trafik, smog? Jo, jo, jo. Po, ka jetë kulturore. Jeta ku është kjo jeta kulturore? Kur ndodh kjo? Në Facebook, në Instagram? Në Tiranë? Ku ndodh mi në Domethënë që të flasësh ti që s'ka jetë kulturore, nuk e di domethënë. Nuk e di. Po ku mi Tea, nëpër pabe apo në evente kompanish? Po jo, Ku është jeta kulturore, të lutem? Kinema ke. Kinema ke. Po po njerëzit plasin, po njerëzit plasin duke pa Netflix o Tea të lutem tani. Unë s'e di për çfarë njerëzish, po se njerëzit plasin dhe ankohen edhe kanë super mendsh në mënyrë të kulluar. Unë s'shoh fare Netflix. Nuk e di për çfarë njerëzish flet. Ti që ke qytetare pa Netflix. Po me? Po. Po ju ka marrë halli të vini në një dasëm fshati, mu fillon dasma të hënën dhe mbaron të dielën. Ah, more, ah, more, e vazhdove. Fole, more, Isha dakord me zonjën. Dasma e Tiranës kam qenë, kam qenë një dy herë në po, një Po, po, bashkë në një ditë e s'lodhe fare. Në njërën nga dasmat Leqës, katër veta në tavolinë, s'kishim. Po mos fol për dasmat e Shqipërisë mes me tani, lëre tani. Kjo çështje po na flet. Qyteti ka shtrembëruar traditat. Apo flasim për Tiranë. Po fol ti tani. Qyteti ka shtrembëruar. Nuk ja, një dasma. Në qoftë se ju shtrembërim quani modernizimin, kjo është tjetër gjë. Modernizim. Po patjetër. Po modernizim, po bukur. Sepse në qoftë se do ngelemi te tradita, jemi ke Ato veshet me çitjane Shumë të mira, pse shumë të mira, edhe kryeministri i ka veshur, ça të keqe ka? Tradita është po, kulturë, nuk është veshje. Ja, një sekondë, Albano, po të ishte... Me Yamato. Jo, jo, po të ishte ashtu, ishte veshur Albano, sot si, si lab. Oja, nuk e ke parë sa bukur duket ai si lab. Se kishte, pra, se kishte. Se ka kompleksin e fshatarit, prandaj. Jo, do ta shikoja. Unë do ta shikoja me mënyrën e ritmit. Se sa e kap ritmin e zhvillimit fshati dhe sa e kap ritmin e zhvillimit Unë desha t'i bëja një pyetje zonjës. Po. Përse keni qejf të mbani mace juve, qytetarët në shtëpi ose qen? Ha. Ua, ça pyetje. Maca apo qeni nuk është, shpesh herë sot po shiko, ka shumë arsye për të cilat. Në fillim nuk ka, para para demokracia në qoftë se do i shiko, nëse do i kthehemi fillimit, unë të sjell dhjetra shembuj nga Faik Konica me mënyrën se si ai shikonte edhe fshatin dhe qytetin, por Tashmë ne nuk jemi në ato kushte. Sot nuk shikojmë më fshatarë, fëmijë që t'i kenë faqet e kuqe apo triko të leshta Varet në në rrugët e fshatit, në rrugët e fshatit. Ne flasim për për ato që kemi parë vetë tani, se s'kemi studiuar gjithë fshatrat e Po s'do flasim për Konicën, ça mendon Konica? Pikërisht ça shikojmë ne? Po ushqimin e kemi pasur bio. Jo, jo, jo. Pa dhe ne kemi pas bio se në qytet jemi rrit. Bio kemi ngrënë edhe ne. Për kur po flet tani në 85-ën? Bio kemi ngrënë dhe ne. Me faqe të kuqe me triko të leshta. Ku e hëngrët radha në qytet ka qenë zini radhë për qumësht të skremuar. Ditë të tëra rrija te motra ime dhe duhet të rrija dhe unë në radhë, më binte radha të merrja qumësht. Po tani na e sillni ke dera e shtëpisë. Po pra, ta thash unë ta thash, po. Pa fshatin këtu është. Po. Unë insistoj në atë që zgjuarsia, mençuria e fshatarit është shumë herë më e thellë. Kjo është opinioni juaj. E thellë. Më e thellë. Ku e tregon atë thellësi? Enciklopedike. Është me përvojë nga toka. Profesorët e mëdhenj, profesorët e mëdhenj gjithmonë. Aty e merr energjinë fshatari. Qytetari ku e merr nga asfalti energjinë ku e merr? E merr nga telefoni. Po. Jo, jo telefoni ka dalë tani. Nga shtylla elektrike. Po kur qytetari shef orën, fshatari shef diellin. Jepi Albano jepi, jepi, të lutem Albano. Jepi Albano jepi. Jepi se na vun para. Më trego një histori, një barsoletë ku qytetari ia hedh fshatarit Dhe unë dorëzohem. Po thua që fshatari është tinzar? Po. Jo, nuk është tinzar. Jo, jo, është i hollë, është i zgjuar. Ah, është i hollë, i mençur. Është i zgjuar. Shiko, shiko, në një fshat një herë. Shiko, në një fshat. Se shiko, dhe fshati, pavarësisht atyre problemeve e rrobave të vjetra, edhe fshati kujdeset që fëmijët të edukohen dhe të mësojnë edhe pak nga jeta, edhe më gjerë se sa jeta e po, fshatit. Po, normal, me traditat. Po, dikur në një fshat, dikur në një fshat, Norma edukate, më respekti, gjitha më dashuria për tokën, për lulet, për kafshët, për çdo gjë moj, si të milet lopa. Ja, ja. Po ju, o zemër, o zemër, si luan një fëmijë në fshat, si luan një fëmijë në qytet, të lutem, këto diferenca. Albano, e filloj me këtë, si luan një fëmijë në fshat, një fëmijë në qytet, ja kaq. Teknikalitetet Të dy si luan të dy i ke përpara kompjuterit. Jo, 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 Një fëmijë në qytet luan në kënd lojrash, një në fshat luan zbath Ku i në ke majë këndet e kodrës. lojrave Mitea? Jo, akoma kanë. Ku i ke Mitea këndet e Po lojrave? të dy fëmijët para laptopit. Po, i rri se ata i hypin gomarit Tani, e shiko. bëjnë lojra të jashtëzakonshme. Po të Me merret gomari. Po qef i madh me gomari. Edhe lojra të mëdha, a, dhe na sollën Albano, si ishte Për të historia? dalë- Anë Ornela Po, të keqe. historia. Për të Lozin dhe me topa lecke lozin, Për të dalë mjafton në të një lozin, përfundim, vrapojnë. për të Janë dalë në qef. një përfundim, ne mund të përdorim shumë historira teknikalitete. Po mund të përdorim dhe shembuj të tillë që na japin idenë dhe s'kemi më nevojë të diskutojmë. Po, cili është shembulli? Tani, shkon ky qytetari në fshat. Ishte profesor dhe fshati herë pas here e paguante dhe i thoshte hajde tani na fol për jetën, për për virtytet, për cilësitë e njeriut e kështu me radhë, sepse herë pas here ka nevojë njeriu të zhvillohet. Dhe shkon ky profesori i qytetit aty në Si shkoi fshat, ky profesori i qytetit dhe s'doli një profesor nga fshati të bënte. po se s'kishte fshati profesori, Ah, kishte s'kishte, çoban. po. Po. Ashtu dhe S'kishte. shkon aty te sheshi i fshatit në orën e dur, priste që të gjente burrat Edhe e ishte i fshatit. zgjuar të ai fliste. fshatari që shkoi ky profesori. Lali, i prit se qytetit. jemi në debat, është një histori. Prit. Tani je duke bërë fshataren. Po. se Po më ndërpret. Bravo Albano. Mos e prish historinë, ore. Fshatarët Zero Mos ta për ne. prish historinë se Tani nuk me do të zero. kuptosh, ti nuk do të kuptosh. Po. Ja, ja. Sha- Po të ngacmoj, pra ti the që Po mos të fshatarët kanë ngacmoj, edukat. ti më dëgjo dhe pastaj më Jo, jo, ngacmoj po, kur bëhet ke mbaruar. Tha ka Po. stile. Pas Ja, rrita unë- qytetarët unë si pa qytetar po ngacmuar e dëgjoj. fshatarëve. Po. Shkon profesori te sheshi i fshatit dhe aty në vend që të gjente gjithë burrat e fshatit, gjen vetëm një burr të vjetër. Edhe i thot, ore, i thot, ku janë burrat e fshatit? Tha, i, te fshati fqin, tha, ka vdekur një njeri, tha, dhe kemi vajtur, tha, ka vajt gjithë fshati, kam ngel vetëm unë këtu, E tha. shikon? Po tha, i, po unë erdha tash, tha, t'u jap mësim, tha, t'u mësoj, tha. Po ç'a të them unë, tha, po do iki unë, i tha. ai. Ore ti ik, tha, bëj ç'a duash, i tha ky plaku. Ç'a të them unë s'të mësoj dot, i tha, se unë roje kuaj që jam, i thash, kam, i tha ky, kam ja 30 kuaj aty te stalla, tha, dhe i ruaj, tha. Po ama, tha, sikur unë një mëngjes tha të vete, dhe këta nga 30 kuaj, tha, 29 të më keni ikur, tha, dhe një të ketë ngel aty, tha, unë para se t'iki të kërkoj ata të tjerë, do t'i hedh për të ngrënë atij kalit që kam aty, tha. A, tha, profesori ma futi ky, tha. Tha profesori. Po, Prit, edhe prit. filloi pastaj foli, filloi mbajti atë leksionin e vet mbas nja dy orësh që po fliste me emocione, me të gjitha ato ça me gjërat e bukura që tha, i tha plakut, hë mo plak i tha, a të pëlqeu në çik tha diskursi im? Ça të them unë tha plaku, unë roje kuajsh jam i tha. Unë tha vërtet tha, në mëngjes kur shkoj tha dhe 29 nga 30 kuajt më kanë ikur, vërtet atij një kali tha i hedh ushqim tha, por nuk i hedh ushqimin e të 30-ve tha, i hedh vetëm për njërin tha. Domethënë, domethënë i ke ngarkuar druti. Ke kryer punë. Sepse, sepse qytetari Shumë e bukur. gjithmonë ka mendësinë që kur shkon në fshat të tregoj që është qytetar. Ka dhe atë e bën Se? pothuajse për instinkt që ti tregoj që shiko, ka Jeni një farë tangërlliksa, sensi pra, jeni superioriteti tangërlliksa. se është ajo që the ti çfarë. Ti pa dashje the që intelektualizmi the lind në qytet. Nuk lind në fshat, ndërkohë që unë të tregova që filozofia më e thellë e kishte ai roja i kuajve. Kjo është ajo që tregoni ju. po Tregoj- Unë mund të tregoj edhe dje. Qytetari, kur do të shaj fshatarin, kapet në dy gjëra. Ose te veshja që e theq parë, ose te ca zakone, ca gjëra të voçkla, kështu ca ca mos ndryshime që ka fshatari. Nuk ndryshon fshatari për ca gjëra. Nuk e dim këtë, sepse realiteti po tregon që fshatarët kanë ndryshuar. Më thuaj një Dhe mua rast më nga pëlqen realiteti dhe- shumë që- Profesore, shk- ja, më thuaj një Falni, gjë, po. kush Ne sot edhe parlamentin e kemi plot fshatar dhe kjo tregon që Po shumë Po le mirë. mos kemi na- një zhvillim, jo jo, Mos- kemi e, e konsideroj Mos zhvillim na urban qatin- këtë gjë. Mos ta banalizojmë Jo, fare jo, nuk po e bisedën. banalizoj, po them që ky është Me një parlament zhvillim- dhe banalizon, ky është lere një të flasim për këtë zhvillim që ke. Urban, ky kjo kjo ardhje. Ata do mësojnë o ç'ke. Po pikërisht pra, Kanë gjithë ato vite. prandaj po e Fshatari ky me që donit integrohet shembuj, shumë ë? shpejt në qytet. Me që po donit Po. shembuj. Edhe Pra, pse mund të ne- fshatari dalim përshtatet më shpejt se qytetari, Po, ë? integrimi i fshatarit në qytet është gjithmonë më i shpejt se sa të marrësh një qytetar dhe ta ta çosh në fshat, ta integrosh në fshat. Është çështje Dhe- dëshire, nuk Jo, jo. nuk ka dëshirë. Tani kështu e ka, ne kemi pasur njerëzit tanë, unë po flas Shiko, vishet me- më, vishet më mirë, e blen makinën më të bukur, e blen shtëpinë më të bukur, jam dakord me ty. Po gjithmonë i ngelet diçka prej fshatari. Ka çaj ngele, ka marrë atë. Çaj ngele, Po po më po. ojë truri, ja se po ta them. Dëgjoj, dëgjoj, o Tea, dëgjoj. Ngelet ajo te Po, rruga, mos e- pra, mos e te ndërpri, rruga. mos e Në Vlorë- ndërpri. Në Vlorën tonë kjo është histori e vërtetë. Në Vlorën tonë, një djalë nga fshati që ishte pak më i hedhur, shkon edhe aty te gjashtë kaçet ishte një dyqan ushqimor te bashkia. Aty ka qenë një dyqan ushqimor dhe futet ky aty në kohën e diktaturës duhet çoje shishen bosh të vajit edhe merrje shishen plot me vaj. Edhe aty nuk ishte me racion siç ishte, blinte kushdo. Shkon ky atje dhe i thot shoqja i thot më jep një shishe vaj. Ik ore fshatar i tha ajo se s'je për të blerë këtu ti i tha. O tha ky. Si më njohu kjo që jam fshatar tha, shkoi u ndrrua, një çik u rregullua, ndryshoi rrobat, shkoi atje i thotë ajo prapë. Ik ore fshatar i thotë mos ashtu këtu. Vajti pastaj u bë më i bukur, u qeth, veshi një kostum, u bë king kështu si Erioni, shkon atje. Edhe i thotë Prapë, prapë ajo i thotë ik o fshatar i tha ai. Tani motra ime i tha boll i tha. Se më lodhe, më thuaj tha nga e more vesh që jam fshatar. Po hiqja mistrishe në shishe sot vllai tha ajo. Domethënë shiko sa detaje të vogla që. Shiko edhe edhe ju vlonjatët e keni marrë këtë që mendojnë se e kemi ne korçarët, e kupton? Jo, është e jona kjo, është e saktë. Kujtohet koha e bukës misrit? Veja në qytet e shitsja, më kujtohet mua mbaroja stërvitjen në Tepelenë, edhe veja të bleja një bukë gruri, se ne mirë që e prodhonim grurin, po ne hanim 9 muaj bukë Misri dhe dy tre muaj hanim bukë gruri. Ajo shitsja, qytetarja, domethënë, merrte thikën e ma zgjaste mua unë fëmijë se e mbaj mend kam qenë klasë të teta në vit të parë të shkollës mesme. Edhe merrte thikën edhe tashti unë kthehesha në shtëpi duke qarë, nuk mora dot bukën e grurit atë ditë se imagjino tani të vesh në stërvitje me bukë misri. Kur mbas ca kohësh vjen kjo shitsja në fshat, vjen edhe dal unë edhe mbledh shoqe them ka ka ardhur shitsja në fshat edhe kishte një komshiun komshien tonë e kishte kushuri. Marrim ujë ne lagim shitsen nga inati. Edhe kjo siç ishte prapë ashtu e lagur tha, fshatarkat e dreqit tha do vini nesër për bukë prapë. Domethënë na e kishte ngjitur atë njollën Që edhe sot më duket mua sikur s'do na iki ndonjë. E vini re që po flisni më shumë se sa ne, domethënë keni nevojë ta bëni. Ose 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 ju s'dini çfarë thoni. Tasha, jo, jo. Tasha dil përjashta. Ose jo, Erion. Të tregojnë se janë rritur i Dëgjoj. qytetarët Se janë është më i rritur në djallëzuar celës. qytetar. Ah, bravo. Dëgjoj, dëgjoj, dëgjoj Tasha, dëgjoj. Dëgjoj. Lëre, lëre te te dëgjoj, te Ne dëgjoj. jemi vajza të rritur maj pemës, jemi vajza të rritur të shkuara mbas dhive, mbas lopëve, po vajza që edhe qytetin e kemi bërë. Po më lini të tregoj një unë, më lini të tregoj një unë se jam edhe unë pjesë e luftës. Me mullar e dua. Ishte një fshatar. Edhe erdhi prit tani, se kjo është është e po bukur. Tani ne do t'i themi atë batutën, pas mullarit një punë për s'mbari tha, e kupton? Po çfarë thash? Kështu që. Tani, ishte një fshatar dhe erdhi këtu në Tiranë. Shikon një gocë të bukur edhe i qepet nga mbrapa. Kjo goca tani fillon të shpejtojë hapin. Edhe ky shpejtoi hapin. Kjo goca tani edhe më shpejt akoma, edhe ky më shpejt. Kjo goca filloi të ikë me vrap, i tha ai, o motra, i tha. Mua nuk më ikin dhitë në mal, i tha, do më ikësh ti këtu në mes qytetit, i tha. Kështu që kujdes me fshatarët se e kanë. Megjithatë, megjithatë Je me qytetarët tani apo me fshatarët? Unë jam me Ti Erion, ku ke lindur ti? Unë kam lindur në maternitet, si gjithë tjerët. Në maternitet. Po pra, në maternitet, po ku, ku? Në Vlorë apo në Tiranë? Në Vlorë. Në Vlorë. Shiko, Ornela, zonjën e kemi shkrimtare. Po. Burrin e kam vlonjat. Hajde të kapemi, jo, unë të të njoh, se ne jemi miq në Facebook, kemi shumë vite. Po. Sa mirë që u njohët në studio. Jo, e kam... Po, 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 se kemi folur, po. Nuk lidhi zërin me figura. Shiko, jemi miq prej shumë vitesh në Facebook, por sot u njohëm. Ja, unë jam ekstreme, mora burrin puro qytetar, unë isha puro fshatare. Jo, e po, të mori ai ty apo e more ti atë? Ai. E pra, shiko, ai ka përmirësuar I kemi dy shkrimtare, fjalët e urta popullore, nga kanë dalë? Po t'i shikosh. Këtë s'e dim ne. Këtë, kjo, nuk mund të jeni kaq, jo, nuk e pranoj dot. Ne për shumë. Dëgjo, këtu, unë mund të mos ju konkuroj dot në filozofinë e fshatit, po kjo është fusha ime. Nuk nga Vlora. Jo, jo. Ma ja, shikojeni këtë foton këtu, ja, të lutem, Albano, shikoj këtë foton këtu. Ja, më ndiq pak këtu. Mm. Ku të ngelen sytë më shumë? Ka dhe diferencë mosha aty. Të ngelen, jo, nuk ka të lidhje. Të ngelen ke peisazhi i këtij zotërisë këtu mbrapa, Apo të mble, të, të ngelen ke këto gërmadhat këtu që nuk lexon dot asgjë. Jo, në qoftë se do më thuash. Po le më çuni se s'e shoh fare se më del ai që kam në shtëpi po. Problemi është te mirësia e atij që ka brenda. Te mirësia e atij. Në qoftë se do më thuash me kë do ulesh të pish një kafe dhe një gotë raki nga këta dy po, burra. Me kë do ulesh ti? Me këtë, me këtë me qylaf këtej. Po pse, më fal një minutë, pse gota e rakisë të tregoka aty që ai ka vlerë. Më fal. Po whisky, ça është whisky? Ta çoj deri në fund. Po. Pse gota e rakisë qenka standard? Ose kriter për të vlerësuar Unë jam nga fshati moj zonjë, po, kafe s'e pi dot pa raki. Atëherë nëse do më pyesësh mua me kë, me kë do Do ta pini një çaj? të mirë, të bukur, unë do zgjidhja atë djalin për shumë arsye ndër të tjera pa dyshim. Edhe unë. Edhe unë. Një doktor, një doktor, Intelektual, super çun. Një doktor miku im që kam folur dhe është dhe burrë i vjetër, më thotë që çdo. njeri, burra të paktën, kur kalojnë 40 vjeç, kanë nevojë në mëngjes, thotë, ose për një gotë raki, ose për një aspirinë. Unë vazhdoj pi kafen me raki, ju në qytet pini aspirinën në mëngjes, të holloni gjakun. Ku e di ti? Tea, Tea, Këto janë batuta që ju po i ktheni në standarde, po nuk e besoj që është. Si nuk e beson? Po sigurisht që s'është ashtu. Po unë e kam farmacinë poshtë te pallati, më tregon, e shikoj se sa se sa aspirina shet ajo. Është shëndetshme, megjithatë kjo është kjo është thjesht për batutë. Unë gjykoj për Problemi është që unë gjithmonë shembujt dhe argumentat do t'i marr nga fusha ime, se s'mund të dal. Po, normal, gjithmonë, po, po. Unë gjykoj këtë që gjuha e fshatit, absolutisht që nuk kam asgjë kundër, përkundrazi është një gjuhë shumë e bukur që duhet vjelë, qoftë në dialekt. Dialekti i fshatit është arkaik, është pak konservator, është tradicional, ndërsa gjuha e qytetit është më moderne, më në pritje të së resë dhe më e hapur ndaj prurjeve të reja. Tani, tekstet si do t'i kemi, si njëra apo si tjetra? Po mirë. Si shtet funksionon standarde. Kjo është pjesë që e studiojnë akademikët. Tani unë po jo, kam një po pyetje. Një shembull. Okej, profesoreshë. Po se s'mund të dal dot nga Dashuritë më të pastra, ku lindin, në fshat apo në qytet? Po pse u lind ka në fshat? Se ju po flisni deri tani për Po aty është ajri i pastër. A kemi thënë a kemi thënë që dashuria është një frymëzim? Moj Ornela. Po ç'lidhje ka? Moj Tea, ha. Komunitet i vogël, i vogël dhe kam gjithmonë parasysh fshatrat që di unë. Mhm. Që ulin e ngrenë njëri tjetrin. Vlorës as të Tepelenës. Po ne e njohim njëri tjetrin në fshat. Po po pra, po nuk është gjithmonë gjë e njëri tjetrin. Se ti nuk ke të drejtë zgjedhje, ti e ke kaq këtë komunitetin në fshat. Do lëvizësh këtu, të pëlqeu dhe s'të pëlqeu, ngatërron çuni xhajt kunata atje brezi tre. Jo, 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 asnjëherë s'i kemi bërë këto. Asnjëherë s'i kemi bërë këto. Ça do të thotë që aty nuk ka kulturë, nuk ka komunikim, nuk ka vlera? Po, ne kemi pasur një vëllezëri në atë Por, nuk ke të drejtë zgjedhje, je aty në fshat. Kush tha moj? Unë po ta them. Po ti s'ke jetuar asnjëherë moj ti, ku e di ti? Po jam e dëgjoj atë. Nuk kam nevojë, kam njerëzit e mi në fshat. Bëni shkollën në ah, fshat se një shtatë krushqi në një familje. Ja, urdhëro, Se kaq të mira ishin gjimnazet e qytetit. Shumë qytetarë kanë bërë gjimnazin në fshat. Dhe pse? Për arsye se nuk ishin në gjendje ta merrnin gjimnazin. Ah, sepse ishin më të fortë gjimnazet. Dhe ngaqë ju ishit të fortë, ata vinin në fshat. Qyteti, them unë. Ishit gjimnaz, ishit gjimnaz. Ne, ne kishim shkollën pra veste profesori dhe iku shkolla. Shiko, të gjithë. Tea, vazhdo. Tea, Tea, Tea. Profesorit vezë e ka në fshat, ka vetë vezë fshat ai profesori. Nga ku i ka, nga qyteti i ka. Jo, Vinte ke ju, më i merrte ke ju. E ju s'bënit shkollë. Po pse doni pulat e fshatit ju dhe nuk hani këto pulat e qytetit? I hajmë ne ato qytetit. Po, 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 po. Po i hedh ti ato bizneset që njeh, i hedhin ato pula apo po hamë ne? Jo, po ato janë pula fshati. Edhe ato në fshat i kanë bërë ato fabrikat. Nuk e dua pulën e fshatit, më qera Allahi nuk e dua. Jo, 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 vdisni për pulat e fshatit. Vdes ti mbase, me unë s'vdes. Po jo më ja pyeti të gjithë qytetarët. Po po gjithë që më unë s'e dua pula fshati. Shkojnë i blenë të gjitha këto zarzavatet, gjërat, Biles vdesin dhe mishin e marrin andej. Teuta tha një, Teuta apo jo. Teuta tha një gjë shumë të bukur. Duke qenë komunitet i vogël, s'ke të drejtë zgjedhje. Jo vetëm kaq, ja ta mbaroj. Jeta përveç ka më shumë njerëz dhe ti zgjedh. Unë në fakt e kisha tjetër kund. Duke qenë komunitet i vogël, ato fillojnë për fat keq merren merren me fjalë me njëri tjetrin. Fillojnë pra krijohet një lloj vorbulle. Se ju qytetarët nuk bëni thashetheme jo, po, ju. Jo, mund të bëjnë po mundësitë janë më të jo, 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 mundësitë janë më të pakta sepse duke qenë një hapësirë shumë e madhe, njerëzit nuk e njohin shumë njëri tjetrin. Për të për të bërë jetën. Jeta është më dinamike. Ah, fshatarët merren më shumë me thashetheme, ëh? Gjysma e djemve të fshatit vajtën kollovar në qytet. Pse? Se vajzat e qytetit s'i merrnin çunat e qytetit edhe u detyruan merrnin fshatarët. Dhe kështu jetuan të lumtur për gjithmonë. Edhe jemi në atë derexhe ku jemi. Se morën çunat e fshatit. Bravo fshati, bravo. Ne do bëhemi meme sot nëse diskutojmë. Nga që morën çunat e fshatit, u rrit numri i divorceve. Ne do jemi në histori sot. Janë quajtur kollovar për shembull. Kollovar, ë? I merrnin vajzat e qytetit. Kjo ishte e madhe fare. Po Rilindasi i madh Naim Frashëri, poemën më të bukur e ka bërë për fshatin. Pse nuk e bëri për për Sarandën? Dhe ai punonte ishte drejtor dogane në Sarandë Po ka të tjerë. Pse s'e bëri për Përmetin, pse s'e bëri për Tiranën? Po nuk është më i madhi Naim Frashëri, të lutem. Po i Rilindjes së parë thashë unë, tek Rilindja tani ka të tjerë. Nuk e din, s'ka lidhje me rilindjen tani, po flas për... E shikon se s'kanë ça përgjigje të kthejnë edhe Jo, jo, përgjigjet janë Lasgushi për shembull nuk ishte nga fshati. Atë desha të përmendja dhe unë. Ne kemi një shkrimtar të jashtëzakonshëm që është Lasgush Poradeci. Ne kemi Migjenin. Që Përveç e lëmë Do thuash ti që vajti në fshat të punonte, po vajti që të çonte frymën e po pozitive në fshat. Qytetit. Po. Edhe atje pat atë goditjen më të madhe për jetën. Ne kemi një poet kaq elegant sa ç'është Lasgush Poradeci, që të duket është ky përkthimi, unë jo më kot e solla këtë shembullin. Kamadeva? Kur e shikon, kur e lexon Lasgushin ti ndjen qytetarin që ecën ashtu elegante, me ato manierat e veta shumë qytetare, ndërsa ai tjetri mori shkopin, pëm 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 pëm, xhamit me shkop. Lasgushi elegant me veshjen e tij. Tani fol çik për veshjen labe, për veshjen labe që na e kanë marrë dhe dhe grekët sipas mendimeve. Jo vetëm me veshja, është dhe komunikimi i Lasgushit, jo vetëm veshja. Edhe komunikimi, gjyshe, gjyshe gji bardhosheja, ka më bukur. Fshati nuk ka nevojë për idhuj dhe për emra. Po s'është idhull Lasgushi. Jo, jo. Po ç'do të thotë idhuj? Po më dëgjo ta mbaroj deri në fund. Po jo, se s'mund ta pranoj dot këtë. Jo, jo, unë po të them që fshati ka një thjeshtësi, fshati ka një ka ka romantizëm, Kujdes ka me ka thjeshtësinë, sepse poezi. pak fare Jo, jo, jo. ndan nga Po ti ke vlonjatë vetë, po që Po thotë s'ka më prit mo. vlonjat në Vlorë se E, ti Prit fshat. mo se Po çfarë? Po vlonjati shiko, është ma shiko sa e qytetar. bukur është kjo, more. Shumë. Shko mi gosti, pse ti këtu? Po shko me ti me qenë dashurume me ato, po ça na rri kot në televizion këtu? Shko për televizion fshat, Bëj hapë live. po, Po vdes për këtë lloj Otea, live nga gazetarie. fshati. Kjo. Unë vdes për këtë lloj gazetarie. Ornela, fshati ka një traditë që Po. që i foluri ka radhë. Qyteti nuk e ka këtë traditë. Ua! U shoftë, ishallah. Shiko. Shi ma shi. Shi sa lezet që ka. Unë unë nuk marr përsipër të flas për Lasgushin, po unë flas për vargje që kanë dalë nga këngët labe që nuk dihet se kush i ka bërë. E ka thënë, Po pse këngët shiko labe çfarë që thot kanë populli, fshatarët? shiko çfarë thot Popull, populli. a, a, vash, Këtu kujdes. thot, Kujdes këtu se që populli- përpara hënës, guri babës dhe i nënës, që vajton dhe ja merr këngës, këtu dega i ngjan rrënjës. Po kush Lasgush mund ta bëjë këtë poezi? Po është populli. Ah, Është populli mo. Po s'është çështje vlonjatësh mo, e kanë bërë Po, njerëz që rriten me natyrën, rriten Kanë në dalë nga fshat. fshati Vlorë. Shko ça filozofie mo. Vlora e mama se qam. Se do t'i futemi folklorit, pastaj ke hyrë në tjetër që mund të sjell dhjetra vargje të Shiko. Edhe do marrim unë- kërcënime Jo, me jo, jetë këtu, një mos e minutë. diskutojmë. Se Do na unë kërcënojnë. sjell dhjetra vargje të Isuf Myzyrit që është një A, të keqen. qytetar dhe janë po kaq të bukura. Kjo ju shijon ju Unë se do jeni të nga thi- Vlora. unë- Unë mund të unë do sjell të- te Porta Kalas. Unë do të sillja, unë do të Ka më sillja ty, bukur vargje- unë do të sillja ty Po tani vargje nuk të do Feti bëjmë- Brahimit, të të madhit Feti Brahimi nga Lapardaja e Vlorës, që Po në Jo, po jepni do ndryshoje, do ndryshoje Thuaj, thuaj. mendim nga Thuaj, këta. thuaj. Lëre, se emocionohemi shumë. Është, shiko, është një është një njeri dhe, dhe Selim Brati për shembull, që ka qenë në kohë, kanë krijuar vargje me fjalë të goditura që Po dhe ishin dhe këta Myzyri e Elbasanit, shkrimtarët mirë më të thot. shkolluar nuk i kanë gjetur dot. Gjoksi grop në Vlorë u bë. Po. E dini ju? Shiko, njeriu mund të lindi në fshat, kushdo. Po. Po vlerat dhe karakteri nuk lindi në fshat, lindin te njeriu. Kështu që neve sot Bravo. duhet të Bravo. fokusohemi Bravo. personi. Zotria ka lindur në qytet apo në Jo, jo, në fshat. fshat. Atëre, dëgjoj, dëgjoj, Meri, Meri, shiko, kam një problem. Edhe në fshat. Unë fshatarin e kam tani në pallat. Nuk kam nevojë të shkoj, e kam në pallat fshatarin. Po pra e kemi në parlament. Fshatarët janë vetvetja, edhe nuk e mohojmë, as do ta mohojmë as në breza, domethënë nga jemi. Po. Edhe pse jemi nga fshati, E, pse rëndësi ka jashtë, kush 90% jam unë. nga fshati, Vlerat që mbaj unë si merr, jo nga kam ardhur. Kemi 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 dy rryma. Kemi gjithë ata fshatarë që kanë ardhur në qytet dhe ata qytetarët që ishin këtu u mërzitën nga fshatarët që erdhën dhe ikën prapë në fshat. Po kanë ikur se kanë bërë Po, vilat. kanë bërë tash vilat, ata. po. Edhe u pëlqen fshati sot. Po, Puna është se çfarë jete bëjnë ata që ikin në fshat. Auron Tarja më ka ikur, se kemi shok. Jeta është Po, iku që këtu. Varet nga, po pikërisht pra, varet se jeta, çfarë da, jete jo që ka bëjnë në rëndësi. këto ikje dhe ardhje. Se Bojaxhiu mund të- ka ikur. Mund të luajnë, mund të Drele luajnë të Gisi ka, njëjtin Drele standard. Gisi ka ikur. S'ka gjë se punon në qytet. Po dhe ti mua nga komuna e Parisit të rrit, se të pashin ditë atë që. Po, Edhe unë. Ande, në fshatin. Unë me fshatarët e tjerë, nuk Në ndaj, fshatin e nuk u ndaj. Skarparit, ande. Po. Komuna e Parisit të fshatit Skarparit. Po aty është mbushur me Ande, beratase, është me mbushur fierake, komplet. me Shiko, disnivelet në shoqëri janë të ndryshme dhe do vazhdojnë të diskutojnë se brezat edhe pse do ndryshojnë, edhe pse do rritem, edhe pse do ikim nga kjo Ka filluar një hapje. Do vinë, do vinë në po që- përmirësim gjithmonë. Por Jo, Ka unë them filluar, ky po- disnivel Shoqërinë duhet të globale zhduket nuk për po arsye se zhduket. tani Ka një ndjesi të njeriu Shartimi që është çon drejt se fshatit. brez brezi i ri nuk po rritet më në shkollat. Tani, e di si iku fshatit, kjo po kohë? rritet në Iku në shkollat kështu, e qytetit. në mënyrë të sidomos në rrufeshme. Europë. Ne ne sot do mos e diskutojmë me këtë që kemi hapur me këtë sherr. Nuk i kemi komunat siç i ka bota, për shembull që Si i ka bota? Bota i ka, ja, isha këtë javë në në Itali, jo, komunat i ka. Komuna e Italisë është si qyteti i Shqipërisë. Më e vogla është me 27 banorë në Itali dhe është ekzistente. Mbërritëm në vënçen tonë. Atëre, Tea vënçe. Vënçja jote. Le se do e lë në fund Tean. Vënçe. Albana, ngeli në një histori për qytetarët. Po, po jo qytetarët duhet jenë me këmbë në tokë, të bëhen si ne, se ne fshatarët jemi me këmbë në tokë, dhe mos paragjykojnë, se gjithmonë na paragjykojnë neve fshatarët. Po, Albana. Po qytetarët e mori për grua, me se kush paragjykon? Po, ajo erdhi ta rregullonte. Erdhi ta rregullonte. Po e mori për grua, thotë mos paragjykojnë. Po erdhi ta rregullonte, e po, mori kjo ta rregullonte, ta vinte në sira. Se ajo Albano, dëgjo, dëgjo, ja, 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 o Tea, një sekond, ja ta nxjerr unë ajo. Ai e përmirësoi racën. Ai e përmirësoi. Ë, të keqen. Shiko, të tregoj një kuriozitet. Po, po, po. Kur i thanë vjehrrës time që do fejohet Iliri me një gocë nga fshati, vjehrra ime u mërzit. Aristokrate nga ato vlonjatet e po. rënda, domethënë. Edhe unë kur e pashë vjehrrën për herë të parë u tremba, në fakt më dha një kështu, domethënë u tremba. Lidhte shaminë kështu ajo. Jo, jo, s'kishte shami, ishte kishte lidhur topuzin, nëna ime kishte shami e shkreta dhe të lidhur me cepa dhe kur filloi të më njifte, edhe bënte krahasimin me gocën që kishte moshatare me mua, Më thotë, Më fal o Meli tha se të kam paragjykuar. Mendova tha se s'do s'do ikje dot në taka, domethënë. Aq aq nga ajo që s'na njohin, na paragjykojnë. Kështu që mundohu Jo, ta njihni. jo e ke shumë atëherë gabim. paragjykojnë. Shiko ça zonjë. Albano. Dhe pati kurajën me Vënçe. kërku falje, Po. se e pra e bën Do bëjmë zonjë. mbylljen e. Vënçe, E vënçe, pra, vënçe. fshatari Do nuk e bëjmë mbylljen. bën. Unë jam e lumtur. Vdes Po. edhe se të kërkon falje. Po futi një Vdes. vënçe, jo E histori pra. tani, ha. Jo, jo, jo histori. Vënçe. Jo, tash. Edhe Nga ku është historia. zonjë liku i qytetit? Unë me E këtë, pra. unë me këtë e mbyll. Ha. Ku është kamera? Është këtu. Aty Shiko. e ke zogun e kamerës. Në në aspektin e vlerave njerëzore dhe në aspektin e respektit njerëzor, ka më shumë qytetar në fshat. Dhe ka më shumë fshatar në qytet. Po. Wow! Kush e di A sa këtë? e bukur këtë. Po. Nese, këtë nuk e di Shumë e bukur njeri. kjo. Aha. Se këto janë sentenca, janë opinione Po. individuale. Unë personalisht do thoja vetëm një gjë që të gjendet të fshati dhe qyteti së bashku të gjejnë një gjuhë komunikimi në shërbim të zhvillimit intelektual, sidomos të fshatit, Për të arritur ato nivele modernizmi që i ka qyteti. Bo, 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 bëri bo. budallënj, fare, Superioriteti, Tea, superioriteti. Duke e vazhduar, Tea, fshati dhe qyteti duhet të jenë si një çift që kanë të përbashkëta, të kundërtat, që duhet ta tolerojnë dhe ta përshtasin njëri tjetrin për të marrë më të mirën dhe për të bërë një çift ideal. Tani Po, te ky çifti vët- fshati është burri besoj, ë? Po. vënçja e Vënçja- Me të thënë të drejtën, Sigurisht që burri. Fshati është gruaja. Vënçja ime tani, ë, Western Union është më shumë se sa një transfert. Është në qytet prandaj. Prej 30 vitesh, tashmë në Kjo Shqipëri, do jetë në një pikë në fshat. Western Union është kthyer në ritualin dhe traditën e çdo familje shqiptare. Në këto ditë festash, dërgoni para shpejt dhe me siguri me agjencitë Unionet Western Union kudo nëpër Shqipëri. Unionet Western Union kudo dhe kurdo do pranë jush, 30 vjet pranë jush. Në qytet. Mirë, Ndeshje. e mbyllim kështu këtë vënçe me katundarët dhe fshatarët, nuk ka fitues. E kam për Ka ndesh. vetëm Qytetarët, moj. bashkëjetesë. Ë, Po, katundarët, Po, po, katundarët dhe lapsus. Atje- qytetarët. Atje më rri mendja mua, e di ti. Po. Edhe pse kam lindur këtu në Tiranë, po prapë më pëlqen shumë fshati. Ë, Shkojmë menjëherë në ndeshjen Bardhazi, mbas publicitetit ju presim këtu.